Në pjesën e fundit të emisionit do të flasim për një histori suksesi të një çifti që është nga Shqipëria dhe jeton në një qytet magjik dhe patjetër një qytet që unë kam shumë për zemër në Firenze. Aty në fakt ata kanë krijuar një brand që bëjnë veshje dhe këpuc me lëkurën e aligatorëve dhe patjetër dhe kanë krijuar edhe një parfum që quhet Shqipëria ime. Unë sot i kam në Skype, kam vetëm Jolën, Jola mi mbrëmë. Mi mbrëma e dashur, të përshëndesim nga Tirana, jeni Firenze? Po, faleminderit për ftesën. Mi mbrëma e dashur, ti dhe Nërtili, një çift në fakt që keni krijuar një brand totalisht personal, pra ju krijoni veshje me lëkurë aligatorësh dhe parfumin tuaj të fundit që quhet Shqipëria ime. Të gjitha këto janë të frymëzuar nga Shqipëria, po më tregoni pak fillimet tuaja pasi keni edhe një histori dashurie në mes që sot këtë dashuri e ndani edhe në biznes, apo jo? Po, unë jam shpërngullur në Firenze prej gati 10 vitesh, kam pasur fatin e madh që familja e bashkëshortit tim ka jetuar këtu prej shumë kohësh, dhe unë me njëherë kam filluar studimet për fashion design në Firenze, me mbështetjen absolute të bashkëshortit tim dhe të familjes së tij, kemi krijuar në vitin 2014 brandin Jola Asimi, i cili drejtohet krejtësisht nga unë dhe nga një shoqë. Si që thate dhe ju, ne punojmë vetëm me lëkura egzotike, kryesisht korkodil dhe aligator. Fokusi jonë janë aksesorët e luksit, çantat, këpucët, rripat, portofolat, dhe naturisht, duke qënë se kryojmë gjërat të personalizuara, kemi një hapësirë që ja dedikojmë dhe parfumeve. Kemi në treg tre parfume, i fundit është versioni dytë i Shqipëria ime. Në fakt, ajo që vejre është, dakor ti ke studuar për fashion design, je më e futur, për bashorti është një inxhinier elektronik. Si ke arritur të abindesh, dhe sepse i merit me prodhimin? Në fakt, më ka bindur a i mua, sepse i më shori duke jetuar në Firenze prej shumë, më shumë vite se sa unë, ishte deri diku i mësuar syri ti, Firenca, ju e dini më së miri duke qenë se keni jetuar mbajt për punimin e lëkurave. Dhe në Firenze kudo shikon vetëm lëkura dhe artizanët të cilët punojnë lëkurat. Dhe në fillimet e mia unë kam pasur dëshirën për të fokusuar vetëm tek veshjet, ndërkohë që i shoqi më ka bindur që të fokusoheshim vetëm tek aksesorët dhe kryesisht vetëm tek lëkurat. Dhe kështu u binde po... Po, ideja që lëkura është një proces i vështirë, pa tjetër dhe i kushtueshëm, apo jo, Jola? Pa tjetër, duhet punohet vetëm nga artizanë që janë të specializuar, që kanë vite eksperiencë, dhe detyrimisht kjo justifikon dhe çmimin pëse lëkura është aq e shtrenjtë, pa tjetër. Sa e vështirë është të futesh në tregun italian, sepse pa tjetër ashtu si kurse the në Firenze është tradit prej shumë vitesh, të punohet lëkura, por nga vëndas, tani vinë dy shqiptarë që bëjnë po të njëtin zanat, po të njëtin profesion, dhe pa tjetër aty futën edhe ana kulturore. Si keni luftuar, le të themi, para gjykimin e prejardhjes, nëse keni pasur? Pa tjetër, si të gjithë, përse ta më hojmë, si të gjithë jemi ndeshur me para gjykimet, me racizmin, me atë idenë që kjo është diçka që duhet të mbetet vetëm italiane dhe specifikisht vetëm fiorentinase, por qoftë unë, qoftë kim shoqë, nuk e di, nga karakterizon pozitiviteti dhe jemi të dy që ecim para dhe nuk ndalemi. Ndoshta kjo ka të bëjë dhe fakti që ne jemi të dy nga jugu, nga Vlora. Jeni nga Vlora. Jemi shumë komfort, dhe në qoftë se diçka e me të vërtet e duam, dhe duam të bëhet e jona, nuk një dorëzimi, kjo ka bërë që të gjitha të tjera të anashkalojnë, por absolutisht është shumë e vështirë. Si keni bindur italianët që të blenë nga ju? Kryesisht, klientët ta nuk janë italianë. Ka, por jo se janë italianë. Duke qënë, me gjitha të do të them që cilësia dhe puna e bindë, fletë vetë. Normale. Ne të dy kemi qëndruar shumë në gjie dhe gjithmonë kemi dashur që të flasi puna jonë. Dhe kjo të bindë dhe mjafton, mendoj se nuk ka shumë nevoj për ekspozim, kur ti bëndi shka që me të vërtet nuk ka nevoj për fjallë.
por kryesisht klientët tanë janë Emiratet, Rusët, një pjesë e mirë e New Yorkut, Manhattan, kemi pasur shitje kohët e fundit. Kështu që le të themi që fokusi jo nuk janë vetëm klientët italianë, për kundrazi. E kuptoj, pra prodhimi bëhet në Firenze, po më pas të shitjet bëhen në përvëndet e tjera. Ndërko, për të arritur suksesin, jo la djetë pa tjetër që sakrificat janë të shumëta. Po cila është sakrificat juaj me e madhe që keni bërë? Unë e kam të në shpesh, kohët, ndoshta koha që kam shpenzuar, kemi punuar qoftë punë qoftë në qoqë me orare të pa... Mësak pa orale, në qofë se është dashu që të punojmë 16 apo 20 orë, kemi punuar 16 dhe 20 orë, ditë për ditë, dhe unë shumë vite nuk jam këthyre në Shqipëri për të takuar nëna ime dhe ime motër jetojnë aty, dhe unë shumë vite nuk i kam takuar. Të gjitha këto jam pjesë asaj sakrificës, në qofë se do të arish vërtet i qka, por mendoj që vërtet puna, koha që kemi shpenzuar, që absolutisht është shpërblyer sot, por që në ato vite ka qenë me vërtet sakrifice madhe për të punosh tuaj se 16-20 orë ditë për ditë pa pushim për shumë vite. E kuptoj. Ndërkohë do të qëndroja pak tek parfumi që i keni vënë një emër shqiptar, Shqipëria ime. Tani në shqiptimin e këtij emri nuk e di sa të lehtë kanë pasur italianët sepse nuk është e lehtë të thuash Shqipëria ime. A më thuaj pak pse keni vendosur këtë emër? Se pash edhe hartën që ishte e gdhëndur në shishën e parfumit? Po, tek versioni i dytë, këj version është edhe harta me të gjitha troje dhe pacënuara shqiptare. E kanë pasur shumë të vështirë me gjitha të me bindje ju a kam suar, se mendoj sa ashtu si që ne me shumë vështirësi shqiptojmë një parfum francez apo italian apo të qfar do lojë gjuhe, por e mësojmë. Është koha të riedukohet dhe pak të regull dhe të mësojnë dhe ata të shqiptojnë diçka tonën. Nuk ka asë një gjithë e ke fundit e kanë shqiptuar. E kanë thënë, në? E kanë thënë. Dhe pse, dheri në momentin e fundit, profumieri im dhe të gjithë stafi kanë këmgullu që të pakën të vendosnim anglisht emri në Shqipëria ime, por ka absolutisht emri ka që një vendosu me bindje të plotë që do të shqiptohej, do të shkruaj dhe shqiptoj shqip. A ka një frumëzim nga Shqipëria gjithë kjo proces, si tek veshjet e si tek parfumi? Pra, sa elemente shqiptare përdorni ju në punën tuaj? Pa tjetër që unë mendoj, dhe ndoshta ju këtu do të më jepni të drejtë, se jeni artiste vetë që njeri ju ka gjithmonë, kthehet gjithmonë tek vendet ku ka qenë vërtet i lumtur dhe ndoshta nuk ka dashur të largohet, por rrethanat e kanë bërë të tillë. Dhe absolutisht unë jam shumë e lidhur me Shqipërinë, ashtu siç është im shoq. Dhe të paktën në koleksionin e fundit të çantave dhe të rifave, gjithë frymëzimi im ka ardhur nga Vlora, nga deti, perëndimi në Vlorë që për mua janë më të bukurit në botë. Ndërsa për sa i përket parfumit, ka qenë bindje ime absolute. Dhe këtu lidhët me një fakt, një mësues e ime që fillon të mërcënoj të gjitha gjyra që nërë si shqiptar nuk kemi dhe nuk do të arinim do. Dhe unë me bidje të plotë kam shkruar dhe shqip dhe kam këmbullu që tjetë shqip për të treguar që nuk është ashtu. Në qovë se nuk kemi pasur, tani kemi diçka. Diçka që tregtohet ku do në bot dhe diçka që të prodohet nga më të mirët të në Firenze. A jeni të vetmit në Firenze që keni bërë një biznes e tillë dhe dashur? Përsa i përket dizajnit, po. Mendoj se jemi ndër përsa i përket dizajnit në përmjet njohjeve që kam. Po. E kuptoj. Ndërko, nuk të pyeta shpet e shpet si e njohur me Nërtilin? Jeni njohur në Shqipëri apo në Firenze? Jo, jemi njohur në Shqipëri. Unë kam qenë në vitë të fundit, dikur në vitë të fundit gjimnaz. Jemi njohur në përmjet miqve të përbashkët, Nërtili ishte familjar i shokut tim të ngushtë, shokut tim të bandës, dhe ato rastësit më të bukra, ka bërë që ne të njihemi të kryojmë një raport një storë prej gati një vite gjysëm, me cila më vonë u shndërrua në një lidhje dashurie që sot kemi gati 12 vjetë bashkë dhe një djalë prej, që sa po kam bushur 2 vjetë. Urime, ideja ku jemi sot që ju gëzoni një dashuri të sinqerë dhe një biznes të sukseshëm. Jula, të falenderoj shumë për këtë lidhje, është vërtet kënaqësi të flasë me shqiptarë që korin një sukses shumë të madhë jashtë vendit, e di që nuk është e letë dhe unë të komplimentoj. Ju uroj shumë suksese dhe falimderit për këtë intervistë.
Faleminderit, kënaqësia e gjitha ime. Faleminderit. Natën e mirë, faleminderit. Mirë, të dashur miq, ne do të ndalemi këtu, vazhdoni që ndroni në programacionin e Vision Plus, bashkë do të shihemi sërish nesër, mirupafshim.